Përshëndetje miqtë të dashur të gazetës Online Fol Drejt. Mirë se po takohemi edhe sot në emisionin ton psikologjik, ora psikologjike, ku bashkë me psikoterapeutin dhe psikologun e njohur Ylli Avdijajn, vazhdojmë të trajtojmë tema të ndryshme. Ylli, mirë se erdhe edhe sot, faleminderit që gjoja ndonë kohë për ne. Mirë se u gjeta, faleminderit shumë për ftesën. Ylli, ne po trajtojmë gjëra të ndryshme, të cilat po besojmë që janë në të mirën dhe në dobin e secilit prej shikuesve ton. Sot kem vendosur kam zgjedhur një temë pak ashtu si më të ndihshme të ta diskutojmë, besoj që është edhe ndër temat aktuale që ju ballafaqoni me këtë problematik, domethënë në pacientat që ti trajtoni. Kam përzgjedhur të flasim rreth shkurorzimit, rreth shkurorzimeve që bëhen në përgjithësi, ato të pasojat psikologjike që dhe traumat atë cilat vinë si pasoj e shkurorzimeve. Dhe kisha dash me unal me fokus të veçantë fëmijët, se mendoj që janë ata që më së shumti pasojnë nga shkurorzimet. Kështu që të flasim fillimisht si koncept kryesor sa ndikon shkurorzimi i një çifti në psikologji dhe vazhdojmë me të tjerat me rend. Po, fillimisht do thot pa kalunë të gjitha ato të cilat ti sa po i përmende, do thot fillimisht duhet të dim sa i përket shkurorzimin nga dimensioni psikologjik, ndryshe për shkak shkurorzimi apo divorci. Normalisht që nga fondi psikologjik parashihet shkurorzimi në 4 lloje ose 4 dimensione, edhe pse për shkak të opinionit e gjerë të përditshëm ne e njohim vetëm shkurorzimin juridik, do thotë kur dy persona ndahen edhe në aspektin ligjor, domethënë me letrat ose gjitha ato. Mirë po, do thotë ekzistojnë edhe 3 lloje përveç shkurorzimit ose divorcit juridik. Është ai divorci psikologjik, divorci emocional edhe divorci fizik. Mm-hmm. Pra, para se me kalu ose para se me shku ose para se me ndodh divorci ose shkurëzimi juridik, paraprakisht dy persona ose një çift kanë vetëm se kanë kalu në për këto etapat e tjera, për shembull. Fillimisht fillon divorci psikologjik, është për shembull kur mes një çifti nuk ka mirë kuptim ose nuk e kuptojnë njëri tjetrin ose fillojnë të kenë presion psikologjik mbi njëri tjetrin ose fillojnë fjalët e vrazhta ose ofendimet ose nënçmimet të cilat për shembull e përulin njëri tjetrin kur cili do nga bashkëshortet për shembull nuk ngjen mbështetje dhe mirë kuptim, do thot prej palës tjetër, atëherë këtu vetëm se po fillon me ndonjë një farë lloj divorci psikologjik. Pastaj pas divorcit psikologjik pasohet me divorcin emocional, ku normalisht pas gjithë kësaj këti presioni ose gjithë kësaj prishje mes këtyne dyve, do thotë të mirë kuptimit, fillon me ndikullë në aspektin emocional, do thotë ku partnerët fillojnë me uftoh nga njëri tjetri, ku nuk ka për shembull ose nuk ndin dashuri për njëri tjetrin, fillon me ndi si kur i huaj, do thotë, edhe pse nje, do thotë, në një farë mënyre nuk e nje. Dhe kjo do thotë kjo ftohje çon deri tek edhe ai divorci fizik, ku për shembull këta dy partnerë të cilët kanë kaluar nëpër këto dy etapa, pastaj kalojnë në etapën e tretë, ku do thotë këta dy partnerë më nuk qëndrojnë bashkë ose nuk flenë me një shtrat, i ndajnë shtretrit, pastaj mund t'i ndajnë edhe dhomat, pastaj edhe qatin ose vendin ku jetojnë, do thotë, dhe kështu një farë mënyrë ndodh edhe një shkputje edhe fizike. Dhe pasi që kanë kalu këto tri dimensione, këto tri etapa, atëherë do thotë pritet vetëm edhe divorci juridik ku edhe përfundon çdo gjë, do thotë në lidhje me lidhjen ose bashkëshortësinë e tyre. Sa i përket etapave të divorcit, a ka, domethënë, çifte që provojnë ta shpëtojnë martesën e tyre edhe kur janë në fazat e divorcit të parë ose të dytë, vinë dhe të trajtojnë domethënë në çift, që të mos vinë deri te shkurorzimi final, të shkurorzimi juridik. Po, zakonisht për shembull ato çifte të cilat e vrenë se diçka në lidhjen e tyre nuk po funksionon. Mm-hmm. Pra nëse shohin se po ka zanka të vazhdueshme ose përlarje, që shiqujmë në jetën tonë përditshme, keq kuptime, presione, gjëra të tilla, do thotë dhe kur të dytë janë të vëdishëm se diçka po ndodh mes këtyre, mirë po njëkohësisht ata dojnë me shpëtu këtë lloj martese, atëherë shpeshherë ata kërkojnë edhe ndihmën e palës së tretë, që në këtë rast është një psikoterapeut ose një psikolog.
thot sepse kur në prezencën e tyre është thonë një palë tretë e cila arrin në farë mënyrë me referu ose me menaxhu qatë situatën se çka po ndodh dhe fillon me i diferencu gjonat ose me ju dhonë kuptim ma shumë qofte njëri, qofte tjetëri ose një farë mënyrë ju ndihmon si një ur lidhëse mes atyre që ta mirë kuptojnë njëri tjetërin ose të mësuan se si ta zhvillojnë një komunikim mes njëri tjetërit, atëherë normalisht që kjo mund ndodhë që edhe mund të përmirësoj gjendjen e këtyre dy personave, por jo domosdoshmërisht gjithmonë, sepse shpeshherë ka çifte të cilat kërkojnë ndihmë dhe mbas kësaj ata vetëm sa arrijnë me kuptu vetët e tyre dhe nga aty shpeshherë mund ta shohin si të arsyeshme ndoshta edhe ndarjen apo nuk e shohin si mundësi të funksionimit të më të tjeshëm. Pra në aspektin psikoterapeutik jo domosdoshmërisht është vetëm shpëtimi, do thotë që ata mos të ndahen. Ndonjëherë në disa situata shpëtim është edhe ndarja. Pse sepse varet shumë prej rrethanave dhe dinamikës që po zhvillohet aty, edhe kur mëzdurimi është shumë i lartë ose tendenca për dhunë, qoftë edhe fizike është shumë e lartë ose vështirësi edhe tjera që ndoshta që në vendin tonë shpeshherë po ndodhet që me pas edhe vrasje të partneres ose bashkëshortes në këtë rast, atëherë kur shihen rreziqet e tilla, atëherë normalisht edhe divorci është mëse i mirë se ardhën këto raste. Do më thonë, kisha dash pak më nalë edhe të shkaqet kryesore, në bas të përvojave të uje, qka janë ato që e bin një qift deri të shkurërzimi final ose deri të trokitja në derën e juj? Para prakisht shkaqet të cilat mund të sjellin deri te shkurëzimi ose te këto konflikte bashkëshortore shpesh janë mungesa e komunikimit, pra kur ata nuk komunikojnë me njëri tjetrin, mungesa e njohjes kur ata nuk e njohin dhe nuk dëshirojnë ta njohin njëri tjetrin, pastaj mos diskutimi i zhvillimit jetës para prakisht do thot para se me hy ose para se me vendosë që me u lidhë në një bashkëshortësi apo në një martesë, do thotë kur njëri tjetëri nuk e njohin ose vetëm, si me thonë, fokusohen ma shumë vetëm në një dimenzion, si që është për shembull dukja ose vetëm dimenzioni material, për shembull ose të ardhurat që mund t'i ketë njëri ose tjetëri, ose pozita, ose statusi social që e kanë shoqëri e tjera, do thotë duke mos i marë parasysh edhe shumë faktorë të tjerë, atëherë, ose thamë drejtën, thamë që në një farë mënyre, kur bëhemi të verbër para atyne, para disa faktorëve tjerë, dhe i shumë si të parë nësishëm, atëherë shpesher ka tendenca që pas martesës të rishfaqen ato, sepse normalisht shumë gjëra konsumohen, do thotë, me hyrje në martesë, dhe normalisht që ajo pjesa e karakterit edhe ato motivet, vlerat, tani fillojnë me dalin pa. Është me rëndësi shumë edhe kjo, si me thonë, kontrasti në mes vlerave, besimeve, qëndrimeve që mund t'i kenë edhe për jetën, ose për martesën, ose për zhvillimin, ose ndërtimin në një bashkëshortësie, kur në këto aspekte dalojnë këta dy persona, atëherë shpesher ka tendenca që me sjell edhe probleme ose konflikte. Pastaj për shembull ndodh që të shumë të ri për shembull kur shumë gjëra do thotë konsumohen para se me lidh martesën, do thotë dhe në momentin kur martohen do thotë nuk ka diçka të re ose nuk shohin ndaj perspektivë tjetër me të cilën ata mund të merren ose të bashkëveprojnë, atëherë shpesh e shohin ndarjen. Dhe shpesh nuk e din për shembull që martesa njëkohësisht për shkak të kupton edhe përgjegjësi. Pra shumë të rinj janë shumë të papërgatitur, do thotë mbi këto përgjegjësi. Përgjegjësia ndaj njëri tjetrit, përgjegjësia ndaj statusit që ata e kanë, përgjegjësia pastaj ndaj fëmijëve, ndaj familjarëve të tjerë për shkak që ata mund të kenë, dhe kur ata e gjenden të papërgatitur ndaj këtyre sfidave jetësore, atëherë shpesh aty edhe shfaqen edhe konfliktet. Mund të ketë për shembull edhe çështje tjera siç janë për shembull gënjeshtrat, për shembull, jo sinqeriteti mes tyre, ose për shembull distancat, ose tradhtit që mund ndodhin, ndoshta në një herë në këto situata, pra janë, është qështje multifaktoriale, pra ka shumë faktorë të cilët mund të ndërhyjnë që të një qëfë, dhe thëtë, të kryoj një plasaritje, ose një problem, apo një konfliktit që janë deri tek divorcet. Do me thanë, shuat më shumë se martesa që bëhet pa bazë të dashnis,
tu nis, do më thotë, tu pasu një faktor disa prej cilëve veç i përmende, e jënë më atleta të ndohen më shpejt dhe vinë më shpejt në një përfundim të tillë. Personat kur duhen, ndoshta edhe më shumë përbinë kashi një një tjetrit, se sa këta që ka një motiv të pamin fizike të jashtë, më ose onër materiale. Çështja e dashurisë është çështje shumë komplekse dhe e rëndësishme do të thotë në këto aspekte. Sepse në këtë rast vlen të potencohet për shembull se çka nën kupton për njërin partner dashuria dhe çka nën kupton për tjetrin, sepse shpesh herë në kësi raste për shembull shohim edhe që te këto dy çifte do thotë kemi plotësisht konceptet ndryshme mbi dashurinë, do thotë mbi konceptimin e dashurisë. Do thotë dhe kur aty nuk ka një përputhshmëri edhe në konceptimin e dashurisë, atëherë aty normalisht ka konflikte. Pse? Sepse dikush për shembull ka tendenca që me pa dashurinë si në formë të kushtëzimit ose si në formë të drejtësisë, për shembull dikush për shembull thotë nëse une po e bëj një gjatë caktuar për ty, atëherë të njëjtën dush me bëhet ti për mua. Dhe kjo thirret, si më thonë, në emrin e dashurisë, mirë, por realisht ajo është në vërtet dashuri, është diçka diskutabile, sepse kjo shpeshherë përkon më shumë me drejtësinë sesa me vetë dashurinë. Ndërsa dashuria, për shembull, si koncept i gjë shpeshherë nënkupton vetë mohimin. Pra kur ti je në gjendje me sakrifikuo dhe me bën diçka për tjetrin, do thotë për shkak se ti e don, pra e mohon në farë mënyre veten tënde. Dhe kjo shpeshherë ndodh që në këto situata mos më qenë prezente. E para është kjo, do thëtë që duhet të kuptohet se çka nën kupton njëri me aspektin dashuri ose me konceptin dashuri dhe çka nën kupton tjetri. Pastaj, nuk është vetëm dashuria e cila e mani martesë të lumtur, por është edhe sakrifica, është përgjegjësia. Pra përgjegjësia, sepse përgjegjësia ku një i rritur, një mosh rritur, për shemull, manë përgjegjësi, atëherë ai jep me kuptu që është edhe i pjekur. Mm-hmm. Pra dhe përderisa ne nuk jemi në gjendje me majt përgjegjësi, atëherë do thotë çka pak ndoshta për të bërë prind. Po, edhe para se me u bë prind për shembull. Çka nëse për shembull dashuria nuk është diçka që rrin konstante vazhdimisht. Ka momenti kur ajo bie, zbehet, ngritet, do thotë çka të bëjmë na në momentin kur bie. Do thotë mm-hmm. atë ndohemi me personin më njëherë, pra këtu vjen pa ajo përgjegjësia. Pra, nëse ne kemi parasysh përgjegjësinë që nga fillimi atëherë i bie që okay, unë edhe në momentet kur do të jemi dëshpërum ose i zhgënjur ose pa motiv ose kur do të kem ndaj konflikt me bashortin ose bashorten, atëherë unë prap do ta mbaj atë lidhjen, do thotë, sepse ajo është pjesa më e rëndësishme dhe ajo është, si më thon, ai boshti që do të jemi vetëdijshëm që është gjë situatë që ka lënë dhe duhet jemi të përgjegjshëm. Patjetër. Pastaj duhet sa të i kalohet. Po, sepse jo ta marrim si shkak të ta çojmë drejt fundit, në diçka që ne shtaj kemi ndërtuar me kohë të gjatë. Po sigurisht, sepse nëse ne për shembull kapemi vetëm te elementi dashurie, atëherë shohim që ndoshta na mund ta përjetojmë një fazë në cilën ndoshta nuk e duam as veten, e lëmë dikon tjetër, atëherë çka të bëjmë? Të ndohemi me këta persona dhe të prishim çdo gjë që kemi ndërtuar? Jo. Ja. Ndërsa kjo është çështja e përgjegjësisë. Pra kur ti pavarësisht gjendjes në cilën ti je duke kalu, pavarësisht momenteve që ti po i përjeton ose aty në plasaritjeve që ndonjëherë ose zonkave ose keshkuptimeve, moskuptimeve që mund të ndodhin, prapë ky element i përgjegjësisë do thotë është diçka që e mban gjallë dhe që e mban fuqishëm këtë do thotë që me vazhdu tutje. Për shembull kemi në rastet e kurrëzimeve kur bëhen sidomos tek krishterët për shembull para priftit zakonisht thonë si në të mirë ashtu edhe në të keq, do thotë do të jemi bashkë ku besatohen njëri me tjetrin. Pse? Sepse martesa në parim është një kontratë që nën kupton është një marrëveshje mbi të cilën ti nën shkruan ti dhe pala tjetër. Kështu që i bie ajo që okay, çdo që vjen puna na kemi me kon bashkë. Është njëjtë sikur kemi hyrë biznes, edhe po themi kështu. Në momentin që na nuk kemi me funksionu, ose në mënyrë që, ose në momentin që na nuk kemi me u zhvillu, ose ka me ra tregu, ose diçka, atëherë, të dytë jemi bashkë aty. Dhe jo njëri me hum, tjetëri me fitu. Prandaj, dhe thëtë, kur e kemë parasysh gjitha këtu, atëherë këto janë ato shtylla që paka shumë e mbaj. Tjetër është me rëndësi, për shambull, vlerat. Qështja vlerat që për shambull, ditë sotit, shumë pak jepet rëndësi.
Zakonisht për shembull njerëzit përzgjedhin partner që janë kontrast me vlerat e tyre dhe i shohin sikur diçka që janë kaluse, si diçka si të parendësishme, mirë po që ato gjithmonë kanë me konë në rrugtimin e tyre. Vlerat, sepse vlerat janë një farë mënyre generatori i jetës që ti e zhvillan. Pra mënyra se si e percepton jetën, mënyra se si ti kime zhvillu jetën, se si kime ndërtu bashkërsin, se si kime ndërtu familjen, fëmijet e tjerë, varet për i vlerat që ti besën në to. Dhe nëse besimi ose vlerat janë kontrast me njëra tjetrën, ato normalisht do të cilin konflikte. Dhe kështu që ku nuk japet rëndësi këtyne vlerave, atëherë normalisht që ne vetëm se ju kemi ekspozu këtyne konflikteve. Përzgjedhjet shpeshherë bëjnë për shembull në bazë, siç e tham, të dukjes ose statuseve sociale ose materiale. Mirë po, për shembull, nëse një person për shembull është me bindje ma konservator, ma tradicional dhe kërkon një partner që është super modern ose liberal, dhe thotë vetë fakti që kanë koncepte ndryshme, atëherë kjo e jap me kuptu që aty do të ketë konflikte. Ylli, sa i përket pjesës së shkurëzimi, pika më e ndihshme ose ata që nështë ta pasojnë më shumë se sa vetë qifti, pa dyshim që është procedur dhe proces i rëndë, për të t'i kalu janë edhe fëmijet. Të më thëmë, men shquat ose me ndohë që më të vështirë e kanë shkurëzimin qiftet ata që kanë fëmi. Të më thëmë, është si shkak që zakonisht nështë edhe e shty një martesë të pa lumtur, të pa dëshirume vetëm se shkak i fëmijeve, sepse mendojnë që u bën dëm shkurërzimi edhe vazhdojnë ndoshta me u bë dhe më shumë dëm fëmijëve duke vazhduar një martesë që vetëm se ka përfunduar. Kjo është pyetja më e zakonshme që shpesh bëhet në kësi situata se në këto raste. Për shembull, a më mirë të sakrifikohet dhe të qëndrohet në atë martesë për shkak të fëmijëve apo të ndahem për shkak edhe fëmijët jetojnë ashtu me prindërit e ndrall? Kjo është sikur ajo thonjë që thonë hypset vrava, shdrypset vrava, do thotë është njëjtë, do thotë pasojat do të jenë të njëjta. Sikurse qëndrove në një martesë toksike dhe të palumtur, ajo normalisht do të reflektojë te fëmijët, pse? Sepse prindrit janë modeli primar i fëmijëve dhe normalisht ajo ftohje raportesh mes dy persona, ajo do të reflektoj tek fëmijët. Gjusë dohe nështë ta kanë me ditë me menagju dhe me kamuflu për atyre. Pa tjetër, sepse nuk mund të alushti një rola që gjatë ose kur është fjallë ato një jetën. Kështu që është gjaj vështirë. Po, kështu që do thëtë, domosdoshmërisht fëmijët do thëtë kanë me modelu ato, ose kanë me kriju një farloj apati, ose sepse, shiko, fëmijët bën të dashur nëse prindrit japin dashuri. Prindrit marrin model për dashurinë dhe model se si me i trajtu të tjere qoftë edhe nështë partnerët e tyre në të ardhmen duke marrë modelin bazë nga prindrit. Dhe në këtë rast nëse prindrit po e japin një model shumë të ftoft, shumë të brisht, shumë toksik, atëherë që ka presim që fëmija do të modeloj. Ndërsa në aspektin tjetër, për shkak nëse prindrit ndohen dhe fëmijet mbesin dhe thot me prindër të ndonë, normalisht edhe ajo dhe japat efektin e vetë negativ të fëmija, për shemull atë lëndimin, atë mos prezencën e prindër, ose atë statusin e një fëmije që i ka prindërit të ndarë, etjera, pra është edhe njëra dhe tjetra. Mirë po në këto situata duhet t'i shojmë gjithmonë ata me të keqen se rëziqet dhe t'i eliminojmë rëziqet, për shemull. Nëse shihet që është ma e dobishme, për shemull, ndarja, përse cilin për i tyre, atëherë normalisht që mund të jetë një vendim shumë më i mirë sesa nështa edhe qëndrimi në një martese cila është edhe mund të jetë nështa toksike, po mund të jetë edhe fatale. Ju çdo herë të më thonë për rekomandohet nga ana një psikologu që i trajton një çift që të vazhdojt një martese vetëm për hatër, që është zakonisht të na dinë me thonë hajtë se për hatër të fëmijëve. Shiko, nuk është edhe shumë, nuk është detyre psikologut që t'ju tregojnë një çifti se çka duhet të bëjnë, a duhet të qëndrojnë apo nuk duhet të qëndrojnë. Detyra një psikologu ose një psikoterapisti është që sa më shumë të mundohet t'u zbërthej çështjen dhe t'i bëjë të vetëdijshëm ata për veten e tyre, për situatën e tyre në mënyrë që ata të arrijnë dhe të bëjnë zgjidhjet vetanake, t'i bëjnë zgjidhjet për veten e tyre se si e shohin veten. Pse? Sepse ani pse në jetën e përditshme ne gjithmonë presim që dikush më na i zgjidh çështjet, mirë po pastaj çka do të ndodh, fajtorin do e kemi psikologun, do e kemi psikoterapistin, do e kemi prindin, atë tjetrin, do thotë
varsisht se cilin e kemi ndëgju ose kujtja kemi marrat këshill. Nërsa, kur këto vendime i marrim vet, atëherë ndryshe i përballojmë. Pra përgjegjës jemi vet për vendimet që i marrim njëtë. Kështu që shumë më mirë është disa vendime, çfarë do të qofshin ato të i marrim vet, sesa me iniciativën e dikujt tjetër. Sa i përket Ylli, do të thonë problemeve që ka reflektohen të fëmijët, ose ato traumat, ato gjërat negative. Fëmijët që kanë prindër të shkurëzun, ose që kanë prindër me probleme, zakonisht dinë dhe me u ndërtu me urrëci agresiv në shkolla, me kanë pak ma problematik, a është ma e theksume, do më thonë, a kanë dike ma të madhë vazhdimi një martese të pa lumtur, mes dë qifti që nuk duhen, një qift që nuk e mund as ta ta duroj njëni tjetrin, apo një fmi që ka prind të ndom, që jetë me mungesën e njënit prej prindërve. Shiko, në këtë rast për shembull nuk duhet t'ingëlloj shumë sikur po e përkrahej shumë ndarjen ose rastet për shembull që më mirë të jenë prindërit e ndonjë. Po, mirë po në këso raste për shembull sidomos raste specifike kur me të vërtet lidhja është toksike dhe është e ashpër, pra është abuzive. Sepse fëmijët shpesh herë dinë edhe të shohin dhunë që i bëhet për shembull zakonisht nonave. Dhe ajo dhunë shpesh herë dinë më u transmetu edhe tek fëmijët për shembull. Din me shkaktu trauma të këfëmijet dhe pastaj varsisht fëmijes, për shumë varsisht natyres e fëmijes ose temperamentit fëmijes, aja dhe ka me marrë ato si model. Ose nështë ta do të mbyllë, do të avujnë në vetën e ti, ose do të pësoj shumë ndryshime në shkollë, ose në kopsh, ose ku do që është, ose do të manifestohen ato angthet edhe ato frikrat, për shembull gjatë natës, në gjumë edhe në shumë disfunksionet e tjera që mund ndodhin në jetën e përditshme të atij fëmije, po ashtu mund të ketë edhe tek fëmijët e cilët mund të bëhen shumë agresiv edhe mund të bëhen dhunshëm ose ta modelojnë për shembull sjelljen e babait ose nonës edhe ndaj fëmijëve apo shokëve që i kanë në shkollë, do thotë atë mlefin që po e marrin në shtëpi, atëherë duhet ta zbrazin dikun tjetër, pastaj kjo krijon edhe problematika tjera të reja. Kështu që për shembull, këto raste zakonisht duhet vrojtohen, duhet studiohen, duhet shikohen, sepse nuk ka, do thot, një formulë të përgjithshme për gjithë se cilin qift që, i cili ka probleme, por duhet studiohet mirë dhe duhet shihen gjitha rrethonat dhe mundësit dhe pastaj në bazë kësaj edhe të vendoset apo të shqyrtohet se çka mund të bëhet. Sa i përket procedurës pas shkurërzimit, ku mbetet psikologjia e një fëmije pas si që prindërit e tij të jenë të shkurërzuar? Të më thonë, a ka raste që ju trajtoni edhe fëmi, ose sa janë gjendje të rënd, çfarë raste mund të vinë fëmijët pas shkurërzimit të prindërve, sepse jo çdo herë ndoshta e pranojnë faktin të kenë dy prindë të ndonjë. Mund të mos interesoj fakti ata dy a mirën vesh ajo, po do të më urrit me kam në një familje, me një shtëpi, me të dy prindrit? Në praktikën tim, unë zakonisht për shembull me fëmijë, nuk është që i trajtoj mirë, po për shembull kolegët e mi, profesorët e mi, për shembull zakonisht merren edhe me trajtimin edhe të fëmijëve, për shembull sidomos edhe në rastet ku kanë të bëjnë me divorcet ose me humbjet e familjarëve ose gjëra të tilla. Çështja tek fëmijët është më ndryshe se tek të rriturit, sepse fëmia përderisa është duke u zhvilluar, do thotë nuk i kupton gjërat ashtu siç i kupton i rritur. Dhe nëse ne ulemi dhe ja shpjegojmë gjërat fëmijës në mënyrën më të mirë duhur të mundshme, ai normalisht se fillon me i përvetësu ato dhe një farë mënyre me i marrësit e tila ashtu si që janë dhe fillon me jetu, me i perceptu ma drejt. Mm-hmm. Nëse ne për shumë fëmijët i mbushim me gënjeshtra, atëherë normalisht ai mas një kohë dhe të rritet, deri në atë nivelin sa ti kuptoj gjanat se si shkojnë dhe pastaj të thehet shpirtnisht dhe emocionalisht do thotë prej aty në gënjeshtra që i janë thonë. Kështu që pastaj defektet ose problemet që shpeshar mund të ndodhin në rastet e ndarjeve, për shembull është kur fëmijët qëndrojnë me njërin prind dhe prindërit fillojnë me i influencu ose me ndiku tek fëmijët negativisht ndaj do thotë prindit tjetër, do thotë duke e mbush me fjalë të shkak të mlefit personal që ka karshi i tij. Po, do thotë për shkak të mlefit edhe aversionit që ka marr për shembull ndaj ish partnerit e shfrytëzon fëmijën si
si një lloj arme do thot për t'ia kthyr kundër atë mlefin ish partnerit ose ish bashkëshortit ose bashkëshortes. Kështu që këto janë ato dëmet që mund t'ju bëhen fëmijëve të cilët do thot shpeshherë implikohen ose interferohen në këto situata, do thot ku ndodhin. Në një farë fëmijë lënë në një rënoi të madhe, saqë për fëmijët e vështirë atë të dalin. Po sigurisht është një çështje për shembull tash në aspektin ligjor, nëse fëmijët janë të vegjël, për shembull kryesisht kalojnë në përkujdesin e nonës. Në rast se vetëm në rastet ku nona është e paaft në aspektin shëndetësor ose sidomos në aspektin mendor, atë normalisht i kalojnë prindit babë dhe shpesh në këto situata ka mundësi që me boksi lojrash të tila dhe thëtë të cilat vetëm se janë në domin e fëmijës. Dhe sa në proceset terapeutike, për shembull, ku një qift janë para ndarjes dhe ata janë mëse të vetëdijshëm se në mes tyre ma nuk po funksionon asgjë, dhe ata dojnë mi para përgadit fëmijët se si me përballu këtë situatë, atër normalisht ka prej atyre që i dërgojnë tek psikolog, dhe thëtë që një farë mënyre fillojnë me bashkëvepru dhe me trajtu që është janë edhe me i para përgadit fëmije dhe thëtë që kur ndoni gjo atil me pranu si proces normal. Sa i përket martesës dhe shkurorzimit, është një thanjet e njohur të na, nëse nuk e martu dhe në moshën 30 vjetë, vetëm se e ke shpotu një shkurorzim. A është si dukuri që, do më thonë sa, ka aspekti psikologjik që martesat e hershme e në dhe të prirur atë të dështojnë ma shumë përshkak që njëri i duhet një pjekurie, një pjekurie caktume. Dhe zakonisht, bota ma shkullore shquat si ajo që arri pjekurinë një mosh pak ma madhore. Shiko, kjo është, si me thonë, nuk është diçka e përcaktuar dhe vendimtare për gjitha kohrat, gjitha popujt, gjitha vendet. Do thotë kjo varian shumë kjo çështje. Për shembull, tash jemi me një shekull, me një periudhë ku jeta është shumë dinamike, ku dinamika e jetës në shumë sfera ka ndryshuar, do thotë si në perceptim, si në zhvillim, ashtu do thotë kanë ndryshuar edhe shumë rrjedha dhe shumë nevoja dhe shumë kërkesa. Tash për shembull, nëse martesat kryen shumë herët, atëherë për shembull sot njerëzit janë shumë ekspozuar, do thotë gjinit ose rrjetet sociale, dhe tash do thotë disa njerëz që nuk kanë eksperiencuar disa momente për shembull të rinisë tyne, atëherë shpeshherë kanë tendenca që më vonë do thotë me ju shfaq ose më je ekspozu këtyne eksperienca të reja, gjithë që shpesher din me interferu të këto problematika dhe në bashkërëci. Pjekuria nuk mi afton me qenë vetëm fizike ose fiziologike, shpesher du tjetë edhe psikologike dhe emocionale, pra du tjenë para përgadit, në është anë një farë mënyre mbi marrin e këtyre përgjithsive, sepse për shembull nëse në kohët e mëhershme martesat kanë ndodhur në një formë më ndryshe, pra ku njerëzit nuk janë taku, ndoshta tek natën e martesës janë taku, ndërsa sot nuk më ndodhë diçka e tillë, sot takohen shumë më herët, dhe thotë kalojnë për disa etapa, procedura, dhe në fund vendosin me u martu, pra është diçka shumë më ndryshe. Për para, për shembull, nëse martesa nuk është varë shumë prej dy persona, është varë prej familjarve, është varë shumë prej përgjegjësve, dhe thotë ka funksionu më shumë shkak të rrethit. Ka funksionu për shkak të rrethit, ose ka pas një përgjegjësi sociale pak më ndryshe se sa sot. Dhe sa sot vendimet i marrin vetë çiftet, vetë vendosin për shembull me u bashkëtu, me u kurorzu, me u nda dhe gjitha tjere, dhe thotë dhe askush nuk merr asnjë përgjegjësi në fund se çka po ndodh. Se cila është më e mirë apo cila është më e keqe, mendoj se nëse do mi ndo mirë dhe keq, atëherë në të dyja periudhat kohore mund t'i gjejmë pro dhe kontra. Në basë në martesat e mëhershme këto në shkurëzimet e para vetëm se ka ndodh mirë, po kjo e fundit shkak të rrethanave ka mbetë e pandodhshme. Shiko, në kohët e mëhershme për shembull, personat kanë qëndruar për shkak të rrethanave sociale. Mirë, po kjo nuk ka nënkuptu që brenda ati qiftit ka pas lumturi ose ka pas diçka, do thotë sepse edhe konceptet i nkonë shumë ndryshe. Do më thonë ndryshe e nënkuptu gjanat. Për shumë, vetëm në rraset ku ka ndohë një dhunë ose një diçka e paparashikushme, do thotë mes aty një qiftit, do thotë ka ndohë dhe ndarja ose lëshimi, apo qysh e kanë cilësu atëherë. Dërsa sot diçka e tjilë, do thotë për gjonat më të vogla, do thotë
vinderit tek ndarja. Gjitha këtu na sjellin për shembull te një pyetje se çka është martesa ose çka nuk kupton martesa ose çka po kërkojnë prej martesës. Por janë disa pyetje që duhet t'ia bëjmë vetes paraprakisht në mënyrë që të na udhëzojnë dhe të na drejtojnë para se me marrë një vendim. Pra jo vetëm të nisemi nga ato shkëndijat e dashurisë ose nga ato shkëndijat e romantike dhe të marrim një vendim me një hershëm, do thot pa i shqyrtu disa çështje ose disa, si me thonë, disa faktorë të cilët janë të rëndësishëm më vonë, ndoshta jo në fillim, po më vonë. A mund me lujt rol këtu të shkëndijat e vogla dhe fakti që qift personat, sidomos të vajzat është pak më shumë një moshë kur arrihet? Për shembull, është bërë 25 vjetë dhe me dhe mos e duhet të martohet. Edhe me dikë që nështë ta ka vetëm një përjetim të shkëndijeve të vogla, e koncepton si dashni edhe vendos që të martohet, mirë më pas shfaqen të problemet për cilat po diskutojmë. Për para, për shembull, kanë ekzistu do isharete ose do shenja që kanë thonë për para, kanë thonë dhe se qika ose djali, përshem qika fillon më këqyrën pasyre, bëja një zidhje nëse është bo për martes, ose nëse djali ka fillu me u, gjuhën e pokë thëmë, me u dzekrav, ose me bo sjele jo të mira, atëherë është koha e martesës. Dhe thonë, atëherë u konë kjo metrik që shi kanë motë përshka kushtëve dhe rëthonat që jenë konë tida. Pra, do më thonë, fokusi u konë ma shumë natë pjekurin biologjike, ose natë momentet kura i ka fillu biologjikisht, ose dhe më thonë, natë aspektin hormonal me u zhvillu, ose me u logaritë si i rritën. Përsa sot përshamot cilësojnë edhe këto tjertë, edhe pjekuria psikologjike, përshamot kuptuarit, ose përshamot vizioni, ose objektivat, ose ndërtimi jetës e tjera, sepse në kote ma hershme përshamot kanë jetu edhe në bashkësi familjare shumë gjera, nërsa sot përshamot dinamika jetës kanë ndryshu shumë, prandaj shpesher rrethonat neve nga përcaktojnë edhe mënyrën se si vendosim ne për ta ndërtu një lidhje ose një martesë. Sa i përket diferencës në mosh, sa është faktor i shkurorzimit kjo, për shembull, kur zakonisht djali deri me 100 është ta deri në 10 ose 15 vjet në diferencë? Edhe pse faktori mosh shpeshherë gjykohet, paragjykohet në opinionin një gjerë, sidomos në shoqërinë tonë, prapë se prapë neve kemi raste, për shembull, shoqërinë tonë ku ka martesa me diferencë të moshës kogja të madhe. Mirë po, une personalisht nga përvoja ose nga jo që ka kam një huri, përsa unë nuk kisha me i dhonë shumë rëndësi kësaj pjesës së moshës, sa kisha me i dhonë shumë rëndësi pjesës e personalitetit. Për shembull, sepse ka njerëz për shembull të cilët kanë diferencë moshë dikun 10 vjeçare për shembull mes çiftit dhe funksionojnë shumë mirë. Dhe ka për shembull çift të cilët kanë diferencë moshë dhe nuk funksionojnë mirë dhe pikërisht këtu dalin pa ato, ndoshta për shkak të moshës. Këto mund të jenë prezente mirë, po jo domosdoshmërisht. Njerëzit e përdorin shpesh një shprehje, thonë dashuria nuk një moshë. Do thotë e bazojnë mbi çështje dashurie, mirë po përveç dashurisë është edhe mirë kuptimi dhe harmonia dhe ajo që ka gjej njëri tek tjetri dhe jo shumë mosha ose ky aspekt. Sepse për shkakun shikim të parë nëse kjo diferenca në mosh shihet si diçka tragjike, atëherë nuk nënkupton si për shembull sikur ti je martu me një fëmijë, sepse ti e ke arrit moshën e asaj pjekurisë biologjike, ndoshta emocionale dhe psikologjike, për të qenë i gatshëm për martesë, dhe në këtë rast nuk lun shumë rol ndoshta mosha e bashkëshortit ose bashkëshortes, edhe pse për shembull në rastet më të shumta janë ku bashkëshortet janë shumë më të shtyrë për shkak të moshës në krahasim me bashkëshortin, mirë po kemi edhe raste kur bashkëshortja paraprim do thot me moshë ndaj bashkëshortit. Kjo varet shpeshherë shumë individuale, shumë është personale, varësisht se si e kanë gjetë njëri tjetrin, varësisht se si kanë arritur me aplocu ato nevojat e njëri tjetrit. Dhe normalisht kur flasim të nevojat, atëherë të nevojat janë disa dimensionale dhe është e domosdoshme me i përmend, sepse se cilë njeri për shembull tenton të i përmbush ose të i gjej ato nevojat e ti tek
partneri ose partnerja, ato nevoja mund të jenë, për shkak duke fillu me aspektin fizik ose fiziologjik, pasaj janë nevoja psikologjike, nevoja emocionale, nevoja shpirtërore, do thotë varësisht se cila po mungon më shumë edhe cilën po e gjejmë, atëherë ajo edhe në një farë mënyrë na ofron ose na mban me tjetrin. Mirë, po e rëndësishme është që në këto katër aspekte të funksionojnë të katërta bashkarisht brenda një çifti, sepse mungesa e njërës apo tjetrës shpeshherë ka tendenca me ataku edhe tjetrën edhe me kriju një gjendje kaotike ose me arë edhe deri në shtadhe tek problemet ose konfliktet, po edhe qoftë edhe te shkurërzimi. Ylli, për fond një mesazh për gjithë çiftet, qoftë ata që kanë që janë duke kalonin për problemet të caktuara, qoftë edhe tek ta që vazhdojnë të keni një martesë të kënaqshme ashtu se që duhet jetë. Martesa fillimisht është diçka serioze, dhe normalisht kur hasen do thotë kësi vështirësish ose kësi problematikesh, atëherë gjaja e parë që është mirë është me tentu me shpëtu, pra me marrë mekanizmat e mundshëm do thotë se si me shpëtu ose me ndërmarr, se si me rregullu. Mirë po, nëse shihet që nuk ka shpëtim nga kjo, atëherë normalisht që janë edhe gjana tjera, si për shkak të shkurëzimit, nëse janë më të mira, do thotë, për ata dy persona. Mirë po, personat të cilët për shkak po përballen me kësi konfliktesh, me kësi situata, atëherë është mirë që të drejtohen të profesionistë psikoterapist, për shkak të cilët kanë mundësi ndoshta pak a shumë me ju ndihmu dhe që ata fillimisht me kuptu vetën e tyre, pastaj njëri tjetrin, mënyrë që me vendose a dëshirojnë me vazhdu me tutje, apo dëshirojnë me unda. Yllin, falenderojnë për zemërsisht për gjitha këto informacionet bukra që i ndove me ne, shpresoj që t'i kenë hynë punë edhe të gjitha t'yni që në ndjekin. Falenderojnë shumë, normalisht kjo është shumë teme gjanë dhe shumë ka material për t'u folë për këta, mirë po shpresoj që ndoshta paka shumë këto diskutime, këto mendime, këto që arritë me ndonë këtë emision që t'ju shërbenë sa do pak gjitha t'yre shikuzve të cilët nga për cili. Ne këto e bojmë vetëm një pasyur të vogël e për gjitha ta që ka nevoj e di ndere në yllë dhe drejtojë mësoj. Lirë. Mishtemi dhe dashur, farem dhejt për vëmendin ndere në emisionin e radhës bashkë miru takovshim.